Luizi nuk e lënë rehat paparacët, filmohet në zonën e Yzberishtit, me sa duket nga kjo video e Luizit, del edhe një gënjeshtër në shesh i cili ka thënë që ka akoma Golf 5 si makinë të tijën, por në fakt, këtu në video ai nuk shihet me makinën e tij Golf 5-ën, por me një makinë super luksoze. Dim të themi që Luizi, pas daljes së tij nga Big Brother VIP Albania, jeta e tij ndryshoi rrënjësisht. Madje këtu mund të tregojmë gjithashtu edhe gjërat luksoze që ai ka blerë tashmë me mbledhjen e parave, të cilat deri para se të hynte në Big Brother VIP Albania i mungonin.